Lajmitrisht, ndahet nga jeta e një nga figurat më të njohura të RTS-s. Ndëron jetë Kristaq Kristo, mjeshtër i zërit në RTS. Lajmin e jep një nga kolegët e tij, pedagogu dhe ish drejtori programacionit në RTS, Andrea Nathanael, i cilësuar si mjeshtër i zërit në RTS, Kristaq Kristo filloi punë në televizion në moshën 19 vjeçare dhe nuk u largua për asnjë ditë deri këtë të hënë, kur mbylli syt përgjithmonë në moshën 51 vjeçare. Kafe në mëngjesit nuk do ta pi më me Kiçon, Kristaq Kriston, mjeshtrin dhe operatorin e zërit në RTS. Ata që nuk e njohin e kanë lexuar emrin e Kiços në titrat e qindra dokumentarve, filmave artistik, filmave televiziv, telenovelave, spektakleve, telereportazheve, emisioneve pa fund. Ishte vetëm 19 vjeç kur filloi punë në televizion. Sot, pas 51 vitesh, Kiçon na trishtoi pa fund. U largua nga kjo jetë një mjeshtër që nuk do të nënflas më me zë. Megjithse mbeti gjithë jetën më i miri mjeshtër zëri në televizion. Lam të mirë Kiço Kristo, shkruan Nathanaeli.